Mirdita. Mirdita. Urime, urime, zotri, urime. Ju jeni pozici i 100.000 që keni respektuar shenjat e komunikacionit. Dhe prandaj nga Ministria e Punëve të Brendshme u urdhërojmë 100.000 euro shpërblim. O shoq, be. Po zemrën be, ben çorap be mage fajt. Si ja be, Gjubo? Do zvohë s'kam dhe zba. O zotri, mu se ndjoko se ki kur është i pajnë, folën lafe gjithka të buje me këtë jetë. Ah, derra calë, kom ditë se dhe na zampi kur e vëdhëm këtë rabën shajtaunat njëherë. Olale, a kaluam kufirin orejë!